83 deri në vitin 92. Në fund 92 ka. Për çfarë arsye ike nga Shqipëria? Sepse ja thash troç Berishës në reformë, u ngrit atje i thash se u eliminua komisari, do ishte vetëm komandant. Ç'a bën ata? Hoqën komisar komandant, vun komisarin komandant. Kjo be, unë i thash. Hierarkia, ha? Jo, surprizi po. U vu mentaliteti i partisë punës prapë në pushtet. Ai ishte njeri mirë, e kupton, i që kapele më zot, po mentaliteti nuk të çon përpara, të tërheq. Është konservim mentaliteti. Edhe i thash, vërë një pa parti, me rezultatet mira në shkollë, 5 vjet punë, vere në krye. Erdhi ata kalecat, donin të më vrisnin. Do të vrisnin ty? Për çfarë arsye? Nga që folën? Shokët e kapën. Nga që folën? Nga që fola unë. Çfarë the ishe kundër? Ja, isha kundër. Po mirë, të prekte gjë ty kjo reforma, ky ndryshimi që bën ata? Jo, mos më prekte. Unë folaj që ne do shkonim në demokraci, po si kuptohet demokracia? Demokracia thash, është liri, është barazi. Këto janë dy shtyp. A ka meritokraci? Ku ka këtu? Jash po. Unë djalin e kam qytetar anglez. Iku në Angli, nga Greqia, a i se një fare Shqipërinë, se ka lindu në Greqi. A të fret kjo pjesë? Pjesë se një Shqipërinë? Jo, në një, a kam mësuar dhe gjuna, jo, i kam mësuar, vjen këtu, i ditë gjithaj. Ja si Marova, i kafe të gjysmë. A i thot, vëndi bukur, po s'ka shtet. S'ka shtet. A beson ti që mund të rikthehet një herë shteti këtu tek ne, do ta kemi fatin ta përjetojmë mirë. Të emocionohen ai herë që pak. Në qoftë se populli ngrihet ashtu siç u ngrit në Hungari dhe votoi gjithë kundër Urbanit. Vetëm kjo, po kjo do nivel. Kjo do nivel, kurse populli jonë është analfabet. Ti ke shkollat universitare, ata s'din të lexojnë më buri dhe, ti kisha unë s'din të komunikojnë, gjë me thjesht. Kurse në Greqi, ai mbaron klasën e 6, ai është lingvist në të flas. Fëmia atje, ke qef të bisedosh këtu edhe fjalët më të thjeshta që janë fjalë të arta, më fal, të lutem, nuk përdoren. I ke përdorur ti? Te babai, ty të jep edhe për plas kokën, nuk diskuton dot, e kupton ku kemi shkuar. Ti urren femrën, qëllon femrë, qëllohet femra? Femra, thot greku, është një lule që duhet botisur, duhet u hitur, mirë mbahet. Po se u fishkaj. Kështu është femrë. Jo ta qëllosh, pa preke lulen, kape çik fort. Qa bëta? Jo dhe poshtë.